Bashkia e Durrësit ka punuar dhe do të vazhdojë të punojë për urbanizimin e plotë të gjitha zonave informale e që në fillim të vitit të ardhshëm do të konkretizohet projekti për urbanizimin e plotë të Porto Romanos. Kështu ka deklaruar kandidati socialist për Bashkinë e Durrësit Vanjush Dako, I cili ka njoftuar fillimin e realizimit të një projekti pilot për zhvillimin dhe urbanizimin e zonave informale. Është një projekt pilot model I cili do të zhvillohet në këtë zonë dhe si këtë model do të vazhdojmë në gjithë zonat e tjera informale të qytetit Durrësit. Dhe jam I bindur që këtë projekt I cili sapo ka nisur do të fillojë të bëhet realitet në fillim të vitit të ardhshëm. Pa në muajt shkurt mars prill të vitit të ardhshëm, këtu do të jemi duke realizuar projektin konkret të urbanizimit të kësaj zone. Po shumë larg nga këtu, afro 1 kilometër, do të filloj ndërtimi I zonës së lirë ekonomike, një nga investimet më të mëdha të kryera për 25 vite në Shqipëri. Njëkohësisht, Dako deklaroi para banorëve të Porto Romanos se zona e lirë ekonomike që u miratua me vendim qeverie në afërsi të kampusit universitar në spital, do të hapë mira vende pune.